janë trondit që rrëfimet e të mbjetuar dhe nga kampet shfarose, nga ato që ngriti Gjermania gjatë luftës dytë botërore, do sjellim në vëmendjen tuaj për jetimet e njërit prej të mbjetuarve, aso kohë 11 vjeçar. Ato çfarë pa dhe provoi në kurrizjen e tij janë trishtuese. Udhëtimi për Auschwitz ishte i frikshëm. Familja ime u deportua në mbrëmjen e 10 korrikut, duke menduar se ata ose do të dërgoheshin në Gjermani për të bërë punë detyruar ose në San Sabia, një burg famkeq në Trieste, ku ekzekutoheshin njerëz. Një ditë ata thirrën me zë të lartë emrata në koridorin e burgut, së bashku me ata disa burgosurve tjerë. Ishte natë, duhet këtë tjenë pas orës 22, kur na shoqërua në stacion treni aty pranë. Rreth 70 prej nesh u futën në vagona për kafsh, me pak kash në dysheme, edhe unisëm për në kamp. Udhëtuam për më shumë se 2 ditë, nuk ishte të burgosur hebrej, vetëm gra dhe fmi, ta shtu quajturit burgosur politik nga rajoni Balkanit. Nuk në ndanë burra e gra. Duhe gjvisheshim dhe të visheshim në resht para një tavolinet gjatë, ku ata shkuronin e mratan, vendin e orginës dhe gjera tjera. Njerëzit lejoheshin të manin syze dhe të merrin pak ushqim nëse kishin. Kur në tavolinë e regjistrimit, mamaja ime filloi të ankohej, një burgosur i tha, e di se ku ke ardhur, ky është Auschwitz, kampi i shfarosjes. Para kësaj, kuptuam e përjetuam një ndjesi të merri. Pas 2 muajsh me nënën dhe gjyshe në kampin e grave në Auschwitz, duke bërë çdo ditë punë të vështira fizike, nazistët morën vesh se isha më shumë se 10 vjeç dhe duhej të transferohesha në kampin e burrave. Para se ta bënin këtë, duhet bëja një kontroll mjekësor. E imagjinoni dot, në një kamp ku mira njerëz vriten çdo ditë, një fëmijë 11 vjeçar duhet i nënshtrohet një kontroll mjekësor. Është Oleg Mandiçka, Kroacia, në bashkëbizedimin me ti, me Sven Milekic, të cilin e ka publikuar Balkani Sig, tregon misteret brenda rrëthimit të gurzi dhe kërcënimit në tytat e arve. A i tregon se pati temperaturë të lartë për shkak të stresit ndarjes ka mama e ti, gje cila bëri që a i dërgohej një njësin e menengeles. Administrat e kampit tha, a i nuk mund të shkoj në kampin e femrave me që është mashkull, nuk mund të shkoj në kampin e meshkujve sepse është i smurë. Por pastaj dikush tha, mund ta transferojmë departamentin të Binjak në drejtimin e Josef Mengeles. Ai e kaloi atë pjesë të kohës që i kishte mbetur, pasi dinte si të manevronte termometrin. Isha i famshëm departamentin e Mengeles, duke qenë se bëja lule prej letre dhe infermiereve u pëlqente kjo gjë. Sa herë përballem me të gjitha problemet e mia të tjera në jetë, i krasoj ato me çfarë kam kaluar në Auschwitz dhe shikoj se sa të parëndësishme janë. Thot Oleg Mandiç, cili kaloi 7 muaj në kampin më famkeq të përqendrimit nazist, kur ishte ende fëmi. Në 15 majt vitit 44, trupat gjermane shkuan në shtëpinë e Mandiçit dhe e morën atë, maman e tij dhe gjyshin, dhe i quan në burgun e Rjekës. Ata kaluan një natë atje, para se të transportoheshin në burgun Koroneo në Trieste me tren. Në Koroneo kaluam gati 2 muaj, ishte e çuditshme, madje edhe për ne atë kohë, që u morën pyetje vetëm 2 herë. Si fëmi mua nuk morën pyetje, por maman dhe gjyshen ti me po, nëna dhe gjyshja këmgullin për historinë që dinim ne, por në rastin e dytë hetuesit nazist në thanë të regonim gjithshka, sepse ata tashmë i dinin të gjitha. Ata kishin dëgjuar në një radio të Londrës, që një gazetar britanik e kishte përmendur emrin e gjyshit tim, Ante, si partizan. Kjo ishte vërtet diçka e pafat dhe në qastin më të kej. Kuptova se të gjitha gjërat e tjera që mund të më kishin ndodhur deri në atë kohë dhe në të ardhmen, më kishin ndodhur tashmë, kujton Oleg, teksa rriulur në studion e shtëpisë së tij në Opatia, një qytet perëndimor i Kroacisë, një dhomë plot me postera dhe libra që lidhen me punën e jetës së tij. Njerëzit e thjesht bën gjithçka mundeshin për të mbijetuar, dhe një tjetër ditë pash një nën të mbante një fëmijë të vdekur në gjoks, që të merrte racionin e tij. Të ushqimit për ditët në vim, pjesa me madhe e punve në kap drejtuheshin nga të burgosurit, sidomos nga kapot që ruanin rendin dhe drejtonin turnet e rojave. Njëherë një burgosur femër fjeti më shumë pas thirrjes së mëngjesit dhe u vra nga kapoja dhe të burgosur tjerë. Ne që ndenjim në shi për 7 apo 8 orë, gjeri sa ajo u gjetë, nuk patën mëshirë për ne edhe për këdo. Nazistët e nxitën situatën dhe i bën kushtet aq radikale sa që njerëzit e thjesht mendonin në atë mënyrë. Kjo hap një çështje të re, atë të vlerave morale dhe etike. Ky grup vlerash në Auschwitz është ndryshe nga ato tani, ose ato në kushte normale. Mandiç kaloi një kohë në njësinë mjekësore në Auschwitz, të drejtuar nga mjeku sadist Josef Mengele, por arriti të shpëtonte vdekjes. A i dhe familje ti u liruan përfundimisht nga kampi në Poloni, pasi u çliruan nga forcat sovjetike në janar 45.
Pasi dolëm nga kampi dyrt, u mbyllën pasnesh dhe unë isha i burgosur i fundit i gjallë që u largova nga Auschwitz-i. Oleg Mandić, shërfyesi kësaj drame të frikshme, ka lindur në vitin 1933 dhe u rrit në Opatia, një resort shumë i njohur në bregdetin Adriatik, i cili në atë kohë ishte nën kontrollin e Italisë. Ai ka kujtime të mira për fëmirin, për lojrat në plazh dhe tregon trofet që ka fituar gjatë lojrave të Bridget me ushtar italian nga një kazerma aty pranë. Por pasi Italia ju dorëzua leatëve në shtator 43 dhe forcat italiane u trohqin nga rajoni, gjyshi dhe baba i tij u bashkuan partizanëve jugoslav me Josip Broz Tito, dhe gjyshi i tij u bë udhëheqësi degës rajonale të rezistencës. Pas 10 ditësh forcat gjermane pushtuan Opatian. Gjyshi dhe baba i tij u fshehën bashkë me luftarë tjerë partizanë dhe nazistët filluan t'i kërkonin. Nëna thanë se ata shkuan në Itali për arsye biznesi dhe nuk erdhën kurrë dhe nuk u përgjigjën në asnjë mënyrë. Gjermanët e hodhën erë krematoriumin e Auschwitz-it në Krishtlindjen e vitit 44 dhe filluan të planifikonin një marshim vdekjeje me të burgosurit e mbetur aty. 17 janar 45, 10,000 njerëz urdhëruan të marshonin mes të borës së madhe dhe temperaturave shumë të ulta, ndërsa disa mijë të tjerë u lanë pas në Auschwitz. Ai dhe nëna e tij urdhëruan të bashkohen marshimit, por në një farë mënyrë ata arritën të jambathin e të ktheheshin në kamp. Ata qëndruan aty për 10 ditë, pas një gjerman të mbetur në Auschwitz, para se ushtria kuqe të vinte aty më 27 janar. Të burgosurit arritën të merrnin dyqanin e ushqimeve dhe disa vdiqën sepse hëngrën shumë menjëherë. Ato 10 ditë vdiqën rreth 20% e të burgosurve. Pasi çliroi kampin, ushtria kuqe la një kapiten dhe disa ushtar pas për të kujdesur për të burgosurit e mbetur edhe të varrosin të vdekurit. Ndërkohë politikanë, gazetarë dhe priftërinj vizituan kampin dhe familja Mandić arriti të dërgonte një mesazh se ata ishin ende gjallë dhe se donin të ktheheshin në shtëpi, në atë që tashmë quhej Jugosllavia. Pastaj pas një muaji një komandant rus, koloneli Fedonesko, erdhi nga Krakovi për të zbatuar një urdhër të shkruar në një telegram nga zyra e tij në Moskë, për ta marrë familjen e Ante Mandić nga kampi në Auschwitz dhe t'i transportonte ata në Moskë. Një ekip filmi shoqëroi oficerin rus dhe xhiroi të gjithë skenën, filmi me të cilat Mandić pa vetëm më shumë se 20 vjet më mbrapa. Në vitin 69 shkova në Auschwitz për herë të parë, pas vitit 45. Dhe gjithmonë emocionohem kur e sjell në mendje këtë kujtim të hidhur, për pak mbrai fare kur pash një film që tregonte lirimin tim. Faleminderit.